Gjykata e Durrësit lë në burg 2 të akuzuarit për vrasjen e vëllezërve Haxhia të hënën dhe 2 personave të tjerë në fillim të marsit. I dyshuari kryesor Altin Doci mohon akuzat dhe thotë se u kishte shkuar edhe në varrim vëllezërve pasi kishte njohje. Lihet në burg edhe 24 vjeçari Komron Zukurov nga Taxhikistani, i cili u arrestuar për llogari të Gjermanisë si pjesë e një celule terroriste, por avokati i tij mbrojtës thotë se ai nuk mund të jetë terrorist pasi në policinë shqiptare u dorëzua vetë. 7 raste të reja me koronavirus u zbuluan në 24 orët e fundit në vend, në bashkitë e Tiranës, Krujës dhe Kukësit. Autoritetet flasin për ecuri të qëndrueshme, të dhënat tregojnë se 519 persona janë shëruar nga 789 të prekur. Shtetet e Bashkuara të Amerikës autorizuan përdorimin e remdesivirit kundër COVID-19. Kurba e viktimave dhe infeksionit po bie në mbar globin. Në Spanjë, qytetarët u lejuan të dalin për herë të parë pas 7 javësh në parqet publike. Kreditimi i ekonomisë pëson rënje për shkak të pasojave të pandemisë. Në fund të muajit mars, volumi kredisë u ul me 40%, ndërsa perceptimi në rritje e riskut për individët dhe bizneset ka arritur edhe interesat bankare. Lëvizja vetëvendosje drejtohet Komisionit të Venecias të japë mendim për kompetencat e presidentit Thaçi pas mandatimit të Abdullahotit për formimin e qeverisë së re. Albin Kurti kërkon zgjedhje të reja më 14 qershor si zgjidhje të krizës politike. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta. Do të njemi me disa për informacioneve kryesore për këtë të shtunë 2 maj. Gjykata e Durrësit ka lënë në burg 2 të akuzuarit për vrasjen e 2 vëllezërve Haxhia, ngjarje e ndodhur të hënën në qytetin e Durrësit, por edhe për 2 të tjerë në fillim të muajit mars. I dyshuari kryesor Altin Doci ka mohuar akuzat, madje ka thënë se kishte njohje me vëllezërit dhe se u kishte shkuar atyre në varrim. Altin Doci mohoi akuzat se ai ka vrarë vëllezërit Viktor dhe Besmir Haxhia këtë të hënë dhe Dritan Shkozën dhe Anjola më 2 mars. Në seancën e zhvilluar në gjykatën e Durrësit në masa të rrepta sigurie, ai pranoi se kishte njohje dhe lidhje familjare me të 2 vëllezërit që u ekzekutuan me 55 plumba Kallashnikovi në tregun e makinave në Shëna Vlash të Durrësit. Madje në sallën e gjyqit ai pranoi se ai kishte shkuar edhe në varrim. Por më pas si pandeuri ka hedhur poshtë çdo akuzë që e lidh me ngjarjet. Megjithatë, gjykata e la në burg bashkë me 22 vjeçarin Klevis Alla, i cili i dha policisë emrin e Ndocit dhe tregoi vendin ku kishin fshehur armët e krimit dhe makinën e përdorur në atentat, siç tregohet edhe në këto foto të publikuar nga policia. Por avokati mbrojtës i Altin Docit tha pas seancës se prokuroria nuk paraqiti asnjë provë. Nuk e ka kryer veprë penale, nuk mund të caktosh një masigurimi arrest në burg pa asnjë lloj prove. Ndihet i shokuar mbasi të 2 viktimat i ka pasur lidhje shoqërore, miqësore dhe familjare. Ka shkuar dhe në varrim, ka shkuar dhe për të tretat. Policia dhe prokuroria thanë se kanë prova që implikojnë Altin Docin në të dyja krimet. Ata nuk dhanë detaje, por mësohet se janë gjetur gjurmë gishtash tek automatikët dhe makina. Edhe verifikimi i 14 telefonave celular të sekuestruar ka po ashtu prova që sipas prokurorisë dëshmojnë autorsinë e Ndocit. Sipas hetimeve të prokurorisë ka rezultuar se vëllezërit Haxhia janë qelluar me breshëri plumbash, pjesa më e madhe e të cilëve i ka prekur në kokë. Po kështu grupi hetimor pranë vendit të ngjarjes ka gjetur edhe disa pjesë xhami me mbishkrimin TOYO, që besohet se i përket makinës tip Toyota që është përdorur nga autorët. Dëshmia e 22 vjeçarit Klevis Alla është një tjetër provë fort sipas hetuesve që përputhet me provat e gjetura në terren. Ai ka treguar të gjithë dinamikën dhe motivin e krimit, si dhe emrat e disa bashkëpunëtorëve të tjerë të cilët janë në kërkim. Motivi sipas policisë ka qenë prishja e pazareve në trafikun e drogës. Grupi hetimor tha se kjo ngjarje ka lidhje edhe me vrasjen e Dorian Shkozës dhe Angelo Avdiajt më 2 mars në të njëjtën zonë. Hetimet pritet të hedhin dritë edhe mbi rolin e secilit person të përfshirë në këto 2 krime dhe në trafikun e lëndëve narkotike. Një ditë pas grabitjes së armatosur të një familje në fshatin Qinam, policia ka arrestuar autorët. Ata janë 3 të rinj nga Tapisa. Pa kaluar 24 orë nga grabitja e familje Zaja në fshatin Qinam në periferi të Tiranës, policia vuri në pranga 3 autorët.
Janë 3 të rinj nga zona e Tapicës në Fushkruj, 29 vjeçari Jania Ruçi, i cili konsiderohet edhe si organizator i vjedhjes, dhe vëllezërit Ndriçim dhe Durim Bami, 22 dhe 26 vjeç. Ata u prezantuan si punonjës të policisë, u futën në banesën e Bashkimzajës dhe pasi e lidhen atë bashkë me bashkëshorten e djalin, u morën 40.000 lekë kursime. Në një konferencë për shtyp, drejtori i policisë së Tiranës, Rebania Upi, tha se gjatë operacionit u gjetën edhe disa nga mjetet e përdorura në grabitje. Në cilësinë e provës materiale, nga sektor u sekuestruan automjeti i përdorur nga autorët, si dhe një prej arme e cila u gjet nga polumbarët e repartit special Renea, i hedhur në lumin Tapiz, dhe aktualisht grupi i zhytjes po punon për gjetjen e armës tjetër të përdorur nga autorët. 3 të arrestuarit nuk rezultojnë me precedent penal, por policia po krahason gjurmët e tyre të gishtave për të parë nëse ata kanë marrë pjesë në ngjarje të tjera kriminale. Gjykata e Tiranës vendosi të lërë në burg 24 vjeçarin Komron Zukurov, i cili u arrestua për llogaritë autoriteteve gjermane si pjesë e një celule terroriste. Por avokati i mbrojtës thotë se ai nuk mund të jetë terrorist pasi policinë shqiptare u dorëzua vetë. Komron Zukurov, që u arrestua nga antiterrori mbrëmjen e së shtunës në Tiranë, do të qëndrojë në burg. 24 vjeçari nga Taxhikistani ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Gjermania, pasi dyshohet si antar i një organizate terroriste e lidhur me ISIS. Ndërsa avokati i tij Aslan Dojani, bashkëjetuesja e të cilit ka lidhje familjare me të akuzuarin, tha se nuk besonte që klienti të ishte terrorist. Ai dha si argument faktin që u dorëzua vetë në polici dhe se përballë gjykatës ka dhënë pëlqimin për t'u ekstraduar në Gjermani, por me kusht që të mos ekstradohet në Taxhikistan, pasi më parë regjimi i këtij vendi e ka dhunuar. Për të vërtetuar dhunën, ai paraqiti gjykatës disa foto. I mbrojti prej meje, ka shkuar vetë vullnetarisht me dëshirën e tij në policinë e shtetit. Ne kërkuam një masë sigurimi më të butë, ai ka ardhur për vizitë tek halli e tij. Unë kam konstatuar që ai është një fëmijë, është një djalë shumë i mirë. Sipas policisë, Zukurov u arrestua gjatë operacionit Vizitori, pasi dyshohet si pjesë e një organizate terroriste që kishte planifikuar sulme ndaj interesave të NATO-s në Gjermani. 5 antar të celulës ku dyshohet se bënte pjesë 24 vjeçari u arrestuan nga policia gjermane në 15 prill në Berlin. Mediat gjermane që u referohen burimeve zyrtare shkruajnë se 2 nga antarët e kësaj celule kanë udhëtuar më herët në Shqipëri për të kryer një atentat në këmbim të $40.000, por plani të shtoi. Do të shohim tani të reja që lidhen me pandeminë. Në 24 orët e fundit të kemi pasur 7 raste të reja me COVID-19 në Tiranë, Krujë dhe Kukës. 7 raste të reja me koronavirus janë zbuluar në 3 bashki të vendit përgjatë 24 orëve të fundit, duke çuar në 789 totalin e personave të prekur nga COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 171 raste të dyshuar COVID-19 dhe në nivel kombëtar vetëm 3 bashki kemi raste të reja. Në Tiranë 5 raste, në Krujë 1 rast dhe në Kukës 1 rast i importuar i evidentuar në karantinën rajonale të këtij qyteti. Që nga fillimi i epidemisë deri në këtë moment janë konfirmuar 789 qytetarë. Sipas ekspertëve të shëndetësisë, aktualisht kemi 13 qytete me prezencë të koronavirusit, ndërsa numri të shëruarve është 2 herë më i lartë se i të sëmurëve aktiv. 519 qytetarë janë të shëruar. Kalimi i zonave aktive në zona jo aktive për COVID-19 e ka zgjeruar hartën e të shëruarve në Shqipëri. Aktualisht në vendin tonë janë 239 pacientë aktiv me COVID-19 dhe pjesa më e madhe e tyre po ndiqen nga mjeku i familjes. Dhe për pacientët kryesisht asimptomatik po vijon monitorimi i tyre. Ndërsa momentalisht në të 2 spitalet, COVID-1 dhe COVID-2, spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi, janë shtruar 31 pacient, apo 11.4 e pacientëve aktiv. 7 prej tyre janë në terapi intensive. Duke ju referuar të dhënave aktuale, epidemiologët vlerësojnë se situata epidemiologjike është e qëndrueshme. Deri më tani 31 qytetare kanë humbur betejën me këtë sëmundje, të gjithë gjatë trajtimit në spital. Të dhënat e reja do t'i analizojmë në një lidhje të drejt për drejt me Skype me specialistin e Institutit të Shëndetit Publik, zotin Artan Simaku. Zoti Simaku, të përshëndes dhe faleminderit që jeni në TV Klan. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. U jemi larguar prej disa ditësh shifrave me mbi 20 apo 30 të infektuar në ditë. Mendoni se do të kemi ndonjë rikthim të këtyre shifrave, apo është afër momenti kur do të regjistrojmë
0 të infektuar me COVID-19. Atëre, aktualisht jemi drejt normalizimit të situatës, vërehet një trend i qëndrueshëm gjithnjë në rënje i numrit të rasteve të reja dhe ky trend parashikohet edhe në ditët në vijim, deri në zhdukjen e plotë të qarkullimit të koronavirusit. Pra, numri i rasteve të reja do jetë gjithnjë më i vogël, por nuk përjashtohet mundësia që mund të kemi ndonjë rast të rrallë edhe në këto zonat e gjelbra, për shkak të rritjes së lehtësimit të masave dhe të shtimit të kontakteve. Por gjithnjë drejt normalizimit, absolutisht drejt rikthimit në normalitet të plotë. E qartë, ndërkohë, institucionet shëndetësore në Shqipëri, por edhe në vende të tjera në Europë dhe në botë, janë më të tërhequr kur bëhet fjalë për planin e hapjes. Cili është opinioni juaj për lehtësimin e masave, të cilat do të nisin që prej kësaj të hëne? Masat po merren në të gjitha shtetet, jo vetëm në Shqipëri, dhe masat janë studiuar mirë paraprakisht nga komiteti i ekspertëve, duke marrë dhe eksperiencën më të mirë të vendeve të tjera gjithashtu, dhe masat theksojmë që janë marrë në kohën e duhur. Ajo që është rëndësishme për popullatën është që duhet të vazhdojë përsëri kujdesi. Pra, me gjithë lehtësimin e masave duhet të përmbahet distancimit fizik, përdorim të maskës, dorezave dhe masave të higjienës personale dhe higjienës komunitare. E qartë, zoti Simaku, ndërkohë në disa vende të ndryshme po eksperimentohen ilaçet si ato kundër ebolas, malarias apo artritit për të kuruar pacientët e prekur me COVID-19. Apo përdoren edhe në Shqipëri ilaçe të tilla për pacientë të cilët janë në gjendje të rëndë shëndetësore? Atëherë, theksojmë që edhe në botë atje ku po përdoren dhe janë përdorur në mënyrë empirike, pra nga eksperienca, nuk janë të miratuara nga organizata botërore e shëndetësisë dhe të certifikuara. Mirë, po këto po përdoren gjithësisht faktikisht në shumë shtete të botës, po përdoren dhe në Shqipëri, po duhet theksuar gjithnjë jo në masë për gjithë pacientët, sepse kanë dhe efekte anësore dhe nuk mund të përdoren gjithësisht për gjithë pacientët, po vetëm mbi bazën e protokolleve të caktuara, që edhe specialistët e smundjeve infektive nga spitali infektiv i kanë referuar që po i përdorin, por gjithnjë në bazë të protokolleve mjekësore, jo në përdorim masiv. Zoti Simaku, faleminderit që ishit në TV Klan. Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është autorizuar përdorimi i ilaçit Remdesivir për të kuruar të gjithë pacientët e prekur me COVID-19, ndërsa Bashkimi Evropian do të organizojë më 4 maj një konferencë donatorësh për të mbledhur fonde për vaksinën kundër virusit vdekjeprurës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë autorizuar përdorimin e ilaçit kundër ebolas, Remdesivirit, për të kuruar pacientët e prekur me COVID-19. Lajmin e ka bërë të ditur vetë presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump pas një takimi në Dhomën Ovale me shefin ekzekutiv të Agjencisë Amerikane të Menaxhimit të Barnave. Vendimi i hap rrugë përdorimit të gjerët medikamentit në më shumë spitale në Shtetet e Bashkuara. Sipas ekspertëve amerikan, Remdesivir ka dhënë rezultate të mira në përmirësimin e shpejtë të prekurve me COVID dhe rrjedhimisht pritet të çojë në uljen e numrit të viktimave. Ndërkohë, Komisioni Evropian, Këshilli Evropian dhe vendet si Italia, Franca, Gjermania dhe Norvegjia ju bashkuan nismës globale Bota kundër COVID-19. Më 4 maj ata do të organizojnë një konferencë donatorësh, në të cilën synojnë të mbledhin të paktën 7.5 miliardë euro. Fondet do të iniciojnë një bashkëpunim global për zbulimin e vaksinës, i cili do të përfshijë shkencëtar dhe autoritete standardizuese, industri dhe qeveri, organizata ndërkombëtare, fondacione dhe profesionistë të kujdesit shëndetësor. Kurba e viktimave dhe të infektuarve me COVID-19 po pëson rënje në mbar globin, ndërkohë në Spanjë qytetarët u lejuan të dalin në parqe publike për herë të parë pas 7 javësh izolim. Pas 7 javësh në izolim, më në fund spanjollët janë lejuar të dalin nga shtëpitë sipas një vendimi të autoriteteve për lehtësimin e masave të ashpra kundër koronavirusit. Rrugët e Madridit, parqet dhe plazhet e Barcelonës u mbushën me njerëz që vraponin, me cikliste të tjerë që shijonin diellin dhe ajrin e pastër.
Megjithatë, për të shmangur mbi popullimin, qeveria spanjolle ka vendosur një rregullore për oraret dhe grup moshat. Nga e shtuna njerëzit do të lejohen të bëjnë shëtitje të shkurtra apo të ushtrojnë sporte të ndryshme nga ora 6 deri në 10 të mëngjesit dhe nga ora 8 deri në 11 në darkë. Hapësira nga mesdita deri në 7 pasdite do të jetë rezervuar për fëmijët, të moshuarit dhe shtresat vulnerabël. Spanja është një nga vendet më të goditura nga pandemia e koronavirusit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, numri i vdekjeve arriti në 25.100 të shtunën, pasi 276 ndërruan jetë brenda natës. Numri të prekurve në total ka shkuar në 216.582. Edhe pse situata duket drejt përmirësimit në vendet europiane, në Shtetet e Bashkuara vijon të rritet numri të prekurve dhe viktimave. 64.789 persona kanë humbur jetën, teksa të infektuarit janë 1.1 milion. Në Britaninë e Madhe, viktimat janë 27.510. Në Itali, numri i viktimave vijon të jetë në rënje dhe 269 pacient humbën jetën gjatë 24 orëve të fundit. Infeksionet po bien dhe të shëruarit janë më të shumt. Kurba e infeksionit dhe vdekjeve është në rënje në nivel global. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, gjatë 24 orëve të fundit u regjistrua 72.850 infektuar, duke e çuar në mbi 3.181.000. Pavioni i hapur për COVID-19 në spitalin e Parmës është mbyllur. Pacienti i fundit është larguar i shëruar nga spitali dhe reparti mbylli dyert më në fund për të prekurit nga pandemia. Pamjet që përshini përkasin festës që bën mjekët dhe infermierët pas fitores së kësaj beteje. Kjo e shtunë ju është kushtuar pensionistëve dhe fëmijëve në moshën 14 vjeç, të cilët kanë shfrytzuar liridalje në fashat të ndryshme oraresh. Ndërkohë përveç shëtitjeve, ata kanë shfrytzuar edhe dyqanet ushqimor për të bërë blerje. Moti nuk ishte në favor të tyre, por kjo nuk i pengoi pensionistët të shfrytzonin liridaljen e së dielës. Të pajisur me maska e të kujdesshëm për distancën, ata i përdorën orët e paradites për shëtitje në kryeqytet apo për të bërë blerjet në dyqanet ushqimore dhe farmaci. Ora 10 e mëngjesit i gjeti ata duke nxituar drejt banesave të tyre, teksa 60 minuta më vonë në rrugë Sheshe u shfaqën fëmijët nën 14 vjeç të shoqëruar nga prindërit. Dëshirën për të pushtuar çdo cep të qytetit nuk ju as beu as koha me shi. Kisha gati 1 muaj që shndroja në shtëpi. Edhe është një kohë shumë e mërzitshme sepse është virusi dhe prandaj. Dolëm këtu nga sheshi, bëm xhiro. Ishe mërzitur në shtëpi? Pak fare, se kemi luajtur, kemi bërë dhe mësimet. Prindërit e tyre i quajnë të rëndësishme në këtë fazë lehtësimin e masave shtrënguese. Besoj se është mos e normale, thjesht të përshpejtohen pak se s'po durojnë dot më. Sa të nevojshme kanë pasur fëmijët këtë dalje sot? Shumë e kanë pas. Ishin mërzitur, kanë 2 muaj të që dalin. Në kundërshtim me udhëzimet, nuk munguan as grupet e adoleshentëve të pashoqëruara, shpesh pa distancimin fizik. Të dielën e 3 majit, lejen për të dalë do ta kenë sërish të moshuarit, ndërsa çdo veprimtari tregtare do të jetë mbyllur, si dhe nuk do të lejohet qarkullimi i makinave. Situata e pandemisë së COVID-19 ka reduktuar ndjeshëm aktivitetin financiar në vend. Në fund të muajit mars, kredia re për ekonominë është ulur me 40%, ndërsa perceptimi në rritje e riskut për individet dhe bizneset ka rritur edhe interesat bankare. Kredia për ekonominë ka rënë në 40% vetëm gjatë muajit mars për shkak të situatës së krijuar nga pandemia e COVID-19. Pas një viti me rezultat financiar pozitiv në rritjen e kredisë për ekonominë, sektori bankar ka dhënë më pak hua të reja për biznesin dhe individët, duke rritur perceptimin e riskut në pagesën e kësteve mujore, por edhe për shkak të paksimit të kapacitetit të punës në sportele. Sipas të dhënave të publikuara nga shoqata e bankave në muajin mars, rezulton të jenë dhënë 11.2 miliard lek kredi, nga 19.2 miliard që ishte niveli i hua së re në shkurt. Marsi ka dhënë efekt edhe në rezultatin final të 3 mujorit të parë, ku volumi i kredisë së re ra me 26 miliard lek, kundrejt periudhës tetor-dhjetor 2019. Periudhë e cila po ashtu ngadalsoi për disa javë ritmin e dhënies së financimeve për shkak të tërmetit të 26 nëntorit. Normat e interesit për të gjithë llojet e kredisë u shtrenjtuan në mars,
si në monedën kombëtare ashtu edhe në euro. Interesi për kredi në lek për biznesin shkoi në 6.37%, nga 5.18% që ishte në muajin shkurt, ndërsa për individët interesat pësuan një rritje prej 13 pikë përqindjeje krahasuar me një muaj më parë. Në fund të marsit, Banka e Shqipërisë uli në nivele historike interesin e lekut, duke çuar atë në 0.5%, me qëllim lehtësimin e kostos së kredisë dhe stimulimin e ekonomisë në vend. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, i është drejtuar për opinion Komisionit të Venecias në lidhje me situatën e krijuar në vend pas mocionit që rrëzoi qeverinë e tij. Ai kërkon informacion të saktë në lidhje me kompetencat e presidentit në shpërndarjen e parlamentit dhe dekretimin e kryeministrit të ri. Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti ka dërguar kërkesë për opinion në Komisionin e Venedikut në lidhje me kompetencat e presidentit të Kosovës në shpërndarjen e kuvendit dhe në kompetencat e tij për propozimin e mandatarit për kryeministër të vendit, pas mocionit të suksesshëm të mosbesimit. Nëpërmjet një komunikate për media, zyra e kryeministrit në detyrë thotë se në linjë me situatën e krijuar në Kosovë, një opinion nga Komisioni i Venedikut do të shërbente në forcimin e demokracisë dhe të së drejtës kushtetuese. Gjithashtu, një vlerësim nga komisioni do të kishte vlerë substanciale, jo vetëm për Kosovën, por në mënyrë të përgjithshme, edhe për praktikën kushtetuese në të gjitha shtetet anëtare në komision, thuhet në njoftim. Theksohet se është hera e parë që Kosova dërgon kërkesë për opinion në Komisionin e Venedikut në lidhje me raportin e institucioneve kushtetuese dhe kompetencat e tyre. Çështjen e dekretimit të mandatarit nga presidenti LVV-ja ka dërguar edhe në gjykatën kushtetuese, derisa në të njëjtën kohë kishte kërkuar edhe pezullimin e përkohshëm të dekretimit. Kjo e dyta u përkra nga gjykata kushtetuese deri në një vendim final, për çka edhe u anulua seanca e së shtunës e kuvendit të Kosovës për votimin e qeverisë Hoti. LDK-ja thotë se e respekton vendimin e kushtetuesës. Megjithatë, ka kritikuar qeverinë në detyrë që dy herë radhazi në kohë pandemie e shkelën kushtetutën, për të cilën kushtetuesi ja vlerësoi se qeveria në detyrë mori vendime antikushtetuese gjatë menaxhimit të pandemisë. Njëjtë sikur herën e parë, edhe në të dytën qeveria në ikje nuk e respektoi kuvendin dhe eksperimentoi me rendin juridik në Kosovë, duke treguar se ata nuk janë të interesuar për rend e ligj, por më shumë për fuqi, kompetenca e pushtet. Pos përballjes me pandemin, Kosova ka pasur edhe përplasje politike dhe mungesë bashkëpunimi ndërmjet institucioneve për të menaxhuar pandemin, shkak i së cilës u bën edhe disa shkarkime në qeveri dhe si rrjedhoi u prish koalicioni LVV-LDK. Për të kuptuar më shumë situatën politike në Kosovë, do të kemi drejt për drejt nga Prishtina gazetaren ton Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, përveç përplasjes institucionale, Blerta, çfarë propozon konkretisht lëvizja vetëvendosje për zgjidhjen e këtij ngërçi politik? Përshëndetje Anjola, lëvizja vetëvendosje tashmë dihet që është për zgjedhje të jashtëzakonshme, por madje sot ka dalur kryeministri në detyrë, i cili është edhe kryetari i lëvizjes vetëvendosje, edhe me një datë të zgjedhjeve. Ai në një bisedë që ka pasur, një mbledhje online me qendrat e lëvizjes vetëvendosje, u ka thënë atyre se pas lëvizjes vetëvendosje tash edhe PDK-ja është shprehur për zgjedhje të reja në Kosovë dhe dihet që qeverinë e rejtësinuar nga presidenti nuk e përkrah as kryeparlamentaria dhe disa deputet të tjerë, duke e vlerësuar këtë si një argument shtesë që duhet të shkohet në zgjedhje. Ai e ka përmendur datën 14 qershor si datë ideale për mbajtjen në zgjedhjeve, sepse sipas tij tubimin e madh lëvizja vetëvendosje për mbylljes të fushatës parazgjedhore do ta mbante të premten më 12 qershor, duke festuar njëkohësisht edhe 15 vjetorin e themelimit të vetëvendosjes. Anjola? Blerta, shkëputemi pak nga politika dhe ndalemi tek situata e pandemisë. Si janë shifrat, sa është numri i infektuarve dhe i viktimave?
Për fat të mirë, çdo ditë edhe më shumë është duke rënë numri i të infektuarve, gjithmonë çdo mbrëmje po ka numër më të madh të personave të shëruar se sa të atyre të infektuar. Dje kanë qenë vetëm 7 raste të reja, janë 801 rastet me koronavirus në Kosovë, derisa një person i cili dyshohej se ka vdekur nga koronavirusi dje në Kosovë gjysmore pasi ishte pranuar në klinikën infektive ka rezultuar negativ në COVID-19. Blerta, faleminderit për gjitha informacionet që solle në studio. Ka marrë fund misteri i zhdukjes së udhëheqësit komunist të Koresë së Veriut. Ai është shfaqur pas 20 ditësh spekulime mbi shëndetin e tij. Pas javësh të tëra spekulimesh intensive të lidhura me shëndetin e tij, Kim Jong-un është shfaqur në publik. Televizioni shtetëror i Koresë së Veriut KRT transmetoi një video në të cilën udhëheqësi i vendit komunist merr pjesë në ceremoninë inauguruese të një fabrike plerash kimik në Verit Penjanit. Siç duket nga pamjet, turma e ka pritur me ovacione dhe lule, teksa të gjithë mbanin maskë mbrojtëse dhe ruanin distancën me podiumin nga i cili mbajti fjalën Kim. Ai nuk është shfaqur në publik që prej 11 prillit, teksa teoritë konspirative u përforcuan pas mungesës së tij në përvjetorin e lindjes së themeluesit të shtetit, gjyshit të tij, Kim Il-sung, më 15 prill. Menjëherë pas kësaj, mediat në Korenë e Jugut shkruan se ai ishte nënshtruar një ndërhyrje në zemër. Informacioni në fjalë u pasua nga një seri lajmesh të tjera, në të cilat u spekulua edhe vdekja e tij. Fundjava do të mbyllet me reshje shiu, por sipas sinoptikanëve, moti pritet të përmirësohet duke nisur nga fillimi i javës. Temperaturat pritet të shkojnë deri në 28 gradë. Fundjava do të mbyllet me reshje shiu thuajse në të gjitha qarqet e vendit. Në Shkodër, Kukës, Lezhë, Durrës, Tiranë dhe Elbasan, reshjet do të shoqërojnë edhe me shtrëngata. Sipas sinoptikanëve, moti i paqëndrueshëm do të sjellë edhe rënje të temperaturave. Temperaturat do të luhaten nga 15 gradë në zonat malore, deri në 22-23 gradë në zonat perëndimore. Të njëjtat kushte atmosferike do të ofrojë edhe dita e diel, edhe pse intensiteti i reshjeve do të jetë më i ulët. Por duke nisur nga e hëna e 4 majit, moti do të përmirësohet duke sjellë më shumë diell dhe rritje të vlerave termike. Temperaturat mesatare do të luhaten nga 25 deri 26 gradë, ndërsa në fundjavë do të arrijnë deri në 28 gradë. Sipas sinoptikanëve, këto vlera janë 3 deri 4 gradë më shumë se sa mesatarja e muajit maj. Megjithatë, ata nuk përjashtojnë mundësinë e ndonjë rrebeshi të izoluar gjatë mesjavës, kryesisht në zonat malore. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne.